Ok, çuna dhe goca, këtë përsëri dim deri, ok, sot do lozim prap një lojë që kemi kohë pa los, Minecraft. Te bota ime private, çuna, do të thënë që kam ndërtuar shumë gjëra të ndryshme. Kam bërë një diçka super, është kjo që po shikoni këtu. Ka lidhje me të Japonisë, me fshatrat e Japonisë, është super. Nuk është se dua ta tregoj këtë botën, se do vi një kohë që unë do e bëj video këtë botë që i kam bërë gjithave, me sa po shikoni vetëm këtë pyllin këtu që e kam bërë me ametist edhe këtë rozën. Si që është një Japoni, çuna. Ok, më spori fillim të na para, ok, më mirë fillim na mbrapa, po me sa po shikoni dhe një helikopter aty, është afër helikopterit, buildi. Tani, kështu, çuna, është na mbrapa që futesh në e para punës, këtu është, futesh këtu, çuna, këtu është ajo zilja, që është andina Japonia që bëjnë kështu, futen kështu ato. Nuk e di, se kam shumë parasysh, po është kështu e. Është e Japonisë. Emër të Japonisë. Sot e bërë ato këtë build, çuna, vetëm këtë këtu e kisha bërë me kohë. Okej. Nga t'ja nisë. Këtë e ka dhënë, çuna, vetëm për dekorim. Ok, mesazh në YouTube, go away, man. Ja, çuna, se si duket. Këtu kam lënë vetëm vend të bosh me bar, se po ta mbushe me diorit dhe këtu nuk do duke keq. Ja si duket, çuna. Le të ecim nga para. Këtu, çuna, mundet të bësh piknik me familjen, vjen këtu, merr rroba, shtrihesh me familjen dhe aty. Është gjithë ajo, nuk lejon, nuk e asgjë. Kokuardemi. Okej. Po më pëlkoj edhe këtu është e njëjta gjë si atje, që vjen me familjen, ulesh, bën piknik, po piknik kështu jo. Këtu sikur vjen si turist edhe shikon pamjen para, po unë e kam zvogëluar që mos shikoj shumë para, se mos ta tregoj shumë këtë botë. Do e tregoj më vonë. Do ta të gjithë kur të mbarojnë ide, çuna. Do ashtu, si po shikoni, atje ka dhe një gjë normale që po fluturon si airdrop. Kështu duket, çuna. Kështu duket. Atje është një bulldozer, që quhet në ata. Kështu, çuna. Shikoni sa bukur. Jo, dalim çik në para. Çuna, sot do dalim. Do bëjmë video për sot më. Do dalim direkte në Alcatraz. Alcatraz direkte do bëjmë. Sa bukur, çuna? Edhe rruga këtu. Ja, çuna. Kështu. Okej. Qa kjo, burr? Po bëj video. Kështu duket. Jo, më po video. Pjete. Dil jashtë shpejt. Shpejt jashtë. Okej, çuna dhe gocën, këtu jemi rikthy. Jo, e bërë video nga nisë. Jo. Ta shikoni njëna lartë. Kështu jo. Edhe njëna mbrapa. Nice. Okej, çuna dhe goca. Shpresoj të pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, comment, subscribe dhe shihemi deri. Bye bye.